Në orët e para të mëngjesit, një shpërthim me lëndë plasëse tronditi oborrin e shtëpisë së Bujtan Kapa, administrator i njësisë administrative dhe anëtar kryesie i Partisë Demokratike në fshatin Toc të Memaliajt. Sipas pamjeve filmike, dy persona të maskuar kanë zbritur nga një automjet tip Range Rover, kanë vendosur dhe aktivizuar lëndën eksplozive dhe më pas janë larguar drejt aksit rrugor Krahës Memaliaj, në afërsi të fshatit Qesarat. Ata kanë ndjekur automjetin e përdorur dhe janë arratisur në këmbë derisa policia ka nisur kërkimet dhe kontrollet për kapjen e tyre. Kapa ka mohuar që ngjarja të ketë lidhje me funksionin e tij administrativ apo me aktivitetin politik, duke theksuar se nuk ka konflikte të hapura me askënd. Ai ka deklaruar për policinë se pak para shpërthimit, qeni i shtëpisë po lehte shumë dhe ai u përpoq të dalë jashtë për të parë se çfarë po ndodhte, por gruaja e ndaloi. Eksplozivi shkaktoi dëme materiale në disa dritare të banesës pa pasoja për persona. Policia vijon kontrollet dhe hetimet për të identifikuar dhe arrestuar autorët, ndërsa po punohet për zbardhjen e plotë të rrethanave që çuan në këtë sulm të qëllimshëm. Autoritetet theksojnë se prioritet mbetet siguria dhe ndjekja penale e të gjithë të përfshirëve në këtë akt kriminal.